Dhe original. Ora pa varësisht që edhe Lumi do disiplinuar, ai që fletin që në forma. Jemi këtu në Kafaraj, në një serë e cila është dëmtuar shumë nga përmbytjet. Bëhet fjalë për rreth 4 dënym dhe kemi edhe Xhamilin këtu, i cili ka qenë i dëmtuari nga kultura ulështërie. Jemi këtu për të filluar një projekt shumë ambicioz për ngritjen e kësaj sere, po jo me tipologjinë që ka pasur, me plasmas edhe me këto konstruksione shumë delikate, po do të bëhet një tipologji kretere e cila do të jetë shumë më avancuar, do të jetë më rezistente ndaj stuhive, ndaj përmbytjeve, të cilat nuk do t'i kemi sepse paralelisht ne do ndërhyjmë edhe në argjinaturën e lumit për të penguar që vjosa të dalë nga shtradhi, pra do të bëjmë ndërhyje të kombinuar, duke rivendosur kapacitetet e dëmtuara dhe duke penguar natyrisht vërshimet e reja të lumit. Kryesore është që ne do të instalojmë këtu një model të ri tipologjie serash që do të garantojë rendiment më të lartë, por njëkohësisht do të jetë më rezistente ndaj përmbytjeve. Do fillojmë me këtë katër dënymsh dhe angazhohemi që gjithë kjo sipërfaqe do të ndryshojë tipologjinë e serave sipas një sistemi të avancuar, shumë eficient dhe rezistent. Shumë faleminderit. Unë jam ngelen pa fjalë, domethënë nuk di si të dhe pa përgatitur jam. Mua më bën dëmi këtu kolosal, siç e shikoni dhe vet, po u falenderoj për ndihmën që do na jepni dhe për përkrajen që na keni përkrahur.